nuk u haruan as dhjetëtarët e mbetur gjallë të familjes së Shabania Sharit nga prekazi ulët. Përveç ndihmave të ofruara nga institucionet tona, Iliriane Halimi, nxënëse nga Prishtina, në emër të shoqeve dhe të shokve të saj të shkollës, ja dhuroi Marigona Ademja Sharit një çantë dhe disa lodra për t'i përballuar me lehtë dhëmbjet për humbjen e më të dashurve të saj, prindërve, vëllezërve të gjyshit, gjyshes dhe të xhaxhellarëve. Unë jam krenare për valore tanë që dhe njëtën për lirin e Kosovës. Unë kam dëshirë shkoj në shtëpin time në Prekaz, në shkollë, shkoj të bashkuna me shoqe, me shok e me mësu.